besant për ne se bashkëtesa vetare ka vazhduar shumë vite më përpara, li ma sot dhe shumë ma shumë. Na i bëjmë besat bashkë. Ta vinë kishë, na vinë gjemi, nuk ka hera parë së vetë. Dhe kemë të gjësë në ka zemi edhe bota marë. Shqiptarëve të tërsi, u gjësë për rrasin këtë për i të talë.